mbrëmë, të ndërruar televizionistë. Shqipëria vazhdon që t'i përkeqësoj treguesit e saj të lirisë së medias, një fakt që e konfirmon në fakt edhe organizata mjaft e njohur dhe prestigjioze Freedom House në raportin e saj për vitin 2015. Shqipëria ka rënë ndjeshëm për sa i takon këtij aspekti. Unë kam të ftuar për të diskutuar lidhur me median, censurën dhe autocensurën e medias që e ndesh shumë shpesh në Shqipëri, dy personazhe mjaft të njohur të jetës publike. Aleksandër Çifën, drejtori i Unionit të Gazetarëve. Përshëndetje. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Dhe Ramadan Çipurin, pedagog i gazetarisë në Universitetin Beder. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Përpara se t'ju drejtoj një pyetje të drejtë për drejtë, do duaj që në këtë moment të ndjekim edhe një herë për ta kujtuar se çfarë thot Freedom House për sa i takon lirisë së medias në Shqipëri, por jo vetëm, edhe në Kosovë. Ndjekim. Shqipëria ka fituar vetëm një pikë në lirinë e medias, në krahasim me një vit më parë, por bën pjesë tek vendet pjesërisht të lira, sipas raportit të Freedom House për vitin 2015. Tabela rendit në vendin e 97 me 49 pikë, njësoj si Kosova, duke lënë pas vetëm Maqedoninë dhe Bosnjën, ndërsa në rajon, Serbia e Mali i Zi kanë më shumë liri në mediat e tyre. Problematikën për Shqipërinë ka zbërthyer për zyrin e Amerikës, analistja Freedom House. Bizneset e mëdha kontrollojnë tregun e medias, i cili është shumë i vogël. Shumë nga institucionet e medias janë ende mjaft të reja dhe pa aftësi të forta pavarësie. Analistja thotë se përqendrimi i mediave në duart e biznesit në Shqipëri është një problem mjaft i madh. Për të zgjidhur këtë duhen ligje të forta dhe me masa të forta zbatuese. Kërkohen gjithashtu ligje transparente që publiku të di se kush është pronari këtij apo atij mediumi, apo kush ka aksione në një kompani që është pronare e një mjeti të caktuar informimi. Janë të pak të vendet që kanë patur sukses në këtë aspekt, por kjo është diçka absolutisht e rëndësishme. Ndërsa për Kosovën, analistja vëren se ka patur pothuajse të njëjtat probleme gjatë vitit të kaluar, pra ajo shumë lëvizje për sa i përket klasifikimit të saj. Sipas saj, Kosova si shtet i ri duket se është në rrugë të mbarë, por i duhet dhënë kohë për të zhvilluar këto gjëra. Raporti evidenton se në gjithë Ballkanin ka një trysni editoriale nga pronarët e medjave. Sipas raportit, problemi është dhe dhuna fizike ose verbale kundër gazetarëve dhe zërave të pavarur, gjë që e çon në vetë censur. Zoti Çipa, kur mendon që ka pak media, mundësia për të patur një media të censuruar është më se evidente. Sot që kemi edhe më shumë media, media vizive dhe media të shkruar, nuk presim që t'jenë këto rezultatet, që t'kemi gjithsesi një media të censuruar. Cili është thelbi i problemit, si pas jush? Po një skenë mediatike e cila përjeton në mënyrë dramatike inflacionin e saj, në vetë vete është edhe një mbarëse e censurës dhe autocensurës. Ky inflacion mediatik më duhet të sjellë të paktën si pas webit zyrtar të autoritetit të medjave audiovizive në Shqipëri, janë aktualisht rreth 75 radio, janë 100 televizione, nuk po them për paketat, le të themi, kablore, që janë më shumë se 100 të tila dhe janë dhe 3 platforma. Ky numër i këtij spektri kaq medial, sidomos në mediat audiovizive, është shëmbullesa tipike e inflacionit mediatik që ka skena mediatike. Dhe kërkon nga sheri, le të themi, financiar në së shumtë ai publik. Por ama mbijetesa e saj është një mbijetesë shumë e dyshimtë dhe negativiste në pikpamjen financiare. Ne dim fort mirë që ka edhe një realitet tjetër i cili lidhet me fatin e komunitetit të gazetarëve. Më duhet të sjell në vëmendjen e opinionit përmes audiencës suaj disa fakte të cilat janë tronditse dhe janë regjistrimi fundit i Unionit të Gazetarëve Shqiptar. Duhet të them që në 100 televizionet që aktualisht transmetojnë në hapësirën administrative të Shqipërisë, në 13 prej tyre respektohet pagesa mujore e gazetarëve dhe stafeve të tyre, ndërsa në pjesën tjetër që është kaq dramatikisht e madhe, jo vetëm që ka përjetesa të vonesës së pagave nga 2 muaj deri në 6 muaj dhe kjo është një gjë alarmante. Nga ana tjetër më duhet të sjell po në vëmendjen e audiencës dhe të opinionit publik edhe një fakt tjetër. Në gati 5 prej tyre mund të mendosh se gjen kontrata të cilat respektojnë partneritetin social në një dimension të ngushtë, por jo në dimensionin e rregullimit sipas kodit të punës dhe legjislacionit shqiptar, ndërsa në 95% të televizioneve është një gjendje po alarmante, gjithçka është informale dhe punohet në të zezë.
Ka dhe një element tjetër që është pokaj dramatik dhe që mendoj që lidhet pikërisht me këtë indeksim të lirisë medias dhe të kategorizimit të Shqipërisë në këtë listë në nivellet e ultat saj dhe madje me bjerje në raporte dhe me rajonin fatkesisht. Që proceset e vetë regullimit edhe dimensioni informalitetit është alarmant. Ma alarmant se kur ndo njëherë mendoj unë dhe kjo bet edhe me alarmante kur shikon që kurva vazhdon të përkejsohet dhe nuk ka shpres për të reaguar. Dhe ti shikon nga nga tjetër edhe një tendens të vakët e autoriteteve për ta formalizuar, le të themi, këtë fush median. Pikërisht kjo është brengosëse. Para pak kosh në një konferencë për shtypësi Unioni Gazetarve jemi deklaruar për një seansë dëgjimore. Këtë gjë kemi updateuar dy ditë më parë në një takim që kemi pasur edhe me zotin Pollo si kryesues i Komisionit Parlamentar të Medias, por edhe me përfaqësues të tjerë të këtij komisioni, që kjo seancë dëgjimore të bëhet dhe ne të parashtrojmë disa të dhëna të cilat fatkesish mungojnë në të gjitha institucionet e linjës që monitorojnë apo qoftë edhe merren drejt për së drejti me çështjet ligjore të implementimit ligjor në skenën mediatike të vendit. Sot, asnjë nga institucionet e Shqipërisë zyrtare nuk të ofron dot një raport karakterizues për situatën sociale dhe për situatën reale të tregut mediatik shqiptar. Për jashtë, dy entin e autoritetit. Gjyqe, e gjendë të vështirë të bëjë dhe Unioni, për shumë? Apo çdo shoqat? Natyrisht që po, sepse Unioni përgjithsisht fokusohet në çështje që lidhen me informalitetin në skenën mediatike, me çështje të së drejtave të gazetarit brenda enteve mediatike dhe me aspekte që lidhen me proceset vetë regulluese dhe çështjet e profesionalizmit. Ndërsa pjesa tjetër e regullimit institucional dhe sidomos e karakterit social ndiqet dhe duhet të ndiqet nga institucionet të cilat nuk janë prezente. Nuk janë prezente me veprimin dhe ndjekjen periodike të situatës. Zoti Çipuri, ju si pedagogi gazetarist në Universitetin Beder, keni bërë, le themi, një lloj studimi, keni prekur në një mënyrë, le themi, realitetin mediatik shqiptar, së fundmi. Çfarë ju ka rrëfyer ky realitet? Në fakt, të gjitha problemet që ndodhin. Në fakt, është kaq i hidhur, sa që raportohet edhe nga Freedom House? Realisht, është i hidhur si realitet. Tani, personisht skenën, atë që zoti Çipa e quan skenë dhe Fëmkushi e quan sektor, e quan skenë për shumë arsye dhe me të drejtë, mënyra se si funksionon media shqiptare sot, tashmë ka dal nga një model i një biznesit të mirëfillt. Dhe nga këtu lindin të gjitha problemet. Është krejt normale që një media të funksionon si një biznes, por me regullat e një biznesi. Çfarë ka një biznes kur funksionon brënda regullave të ti? Përdor mjete dhe infrastruktur cilësore, bashkohore, për të nxjerrë një produkt cilësor në fund. Dhe ky produkt është ai që do ta promovoj këtë biznes në treg. Në rastin e medias, që përpiqet të hedhë një produkt i cili është informacioni, ne sot kur e shikojmë me syrin studiuesit sot, dikur me syrin e gazetarit, sot e shikojmë me një sy më kritik, më ndryshe, dhe duket qartë që kemi një informacion, një produkt mjaft të dobët, jo cilësor. Dhe kjo vjen për arsye të disa faktorëve të brendshëm se si funksionojnë këto media. Pra kemi një model të prishur biznesi. Kemi gazetar, ulje në numër të gazetarve profesionist, gazetarve të karierës, zëvëndësimin e këtyre gazetarve me gazetar të rinj, dhe nga një sondazh i kohëve të fundit që po e zhvilloj akoma, rezulton që numri mosha e gazetarve, e grupit më të madh të gazetarve, të jetë më i vogël se 30 vjeç. Ndoshta sepse dhe eksperjenca jonë mediatike është e tillë. Ne jemi një vend që dalim nga cili është problemi në përrast. Tregushmëria moshore e komunitetit gazetarve bie ndesh në mënyrë krahasuese me rajonin. Serbia ka një moshë më të lartë mesatare të gazetarve. Po këshu edhe vëndet e tjera të rajonit. Në fakt, tu e gjenjë më të udhës që gazetarët më të vjetër të qojnë në pension. Jo, sepse praktikisht... është një tjetër problem. Kjo është një problem tjetër. Kjo është në gjithë problemi që në Shqipëri nuk ka gazetarë që dalin në pension. Mund dalin në pension
si punojnës apo punëtor të një fushë tjetër, por jo si gazetar, dhe kjo është një çështje që ne kemi ngritur her pasere. Modeli i ri për cilin po flas, ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë në cilësinë e informacionit, duke bërë pronarin e medias dhe faktorët ndikues në mbi informacionin si kontrollues të gjithë zinxhirit të prodhimit të informacionit, duke filluar nga momenti ku dërgohet gazetari dhe ndiqet ngjarja deri në momentin e transmetimit dhe pse jo edhe pas momentit të transmetimit. Sot shikojmë shumë emisione të cilat mbështesin informacionin e publikuar në edicionet informative kryesore. Por një media e caktuar dëshiron t'ia imponojë audiencës informacionin në mënyrën se si ajo e transmeton në edicionin kryesor. Pra kemi një kontroll të zinxhirit të informacionit nga fillimi deri në fund, edhe në dëshirën se si kërkohet të imponohet opinionit publik. Dhe kjo mbështetet në interesat që mund të jenë interesat të pronarëve, të politikës. Sot mediat ne i shikojmë, me të vërtetë i shikojmë shumë problematike në mënyrën se si janë organizuar. Nuk kemi media të mirëfillta si kompani, por i kemi si xhepa apo si degëzime të bizneseve të caktuara. Kemi universitete të cilët kanë kanale televizive. Pra nuk kemi një kryqëzim të pronësisë, një që çon le të bëj një pyetje e cila nuk është më shumë komfort duke qenë në pozicionin e gazetarit. Po një teleshikues mund të thotë, dakor. Janë editorët ata që ju thonë që lajmi bëhet në këtë mënyrë. Ore, të gjithë gazetarët nuk kanë këllqe të bëjnë punën e tyre në kuptimin. Pse një gazetar nuk do të bëjë punën e tij, pavarësisht se çfarë kërkon editori? Kjo është e përcaktuar nga mungesa e statusit. Dhe kur them statusit, jo në kuptimin klasik të fjalës, po një status i cili përcakton së pari bazën ligjore ku ai është i punësuar, respekton atë që quhet pavarësia redaktoriale dhe pavarësia e gazetarit në të drejtën e raportimit dhe për mënyrën e raportimit, gjë që mungon, dhe mbi të gjitha për mos funksionimin atyre që ne ndryshe i quajmë në gjuhën tonë proceset e vetë rregullimit. Procese. Jo, është mirë që ta kuptoj dhe publiku procese, më mirë këtë gjë se duket sikur. Patyshim. Edhe kam idenë që tregu mediatik shqiptar është një treg i pastabilizuar dhe gazetarët ndihen jo shumë komfort përse përket sigurisë së punës, së vendit të punës. Nga studimet janë të shumta, janë bërë disa studime, qoftë nga Unioni i Gazetarëve, qoftë nga Instituti Shqiptar i Medias, së fundmi diçka që unë po përpunoj, rezulton që mbi 70% e gazetarëve ti druhen humbjes së vendit të punës. Dhe kjo pikërisht i detyron ata që ti binden diçka e qoftë edhe pa shkruar për t'u përshtatur politikave redaksionale, që mund të jetë e shkruar ose e pa shkruar, shumë shpesh. Kjo përqindje lidhet vetëm me gazetarët e rinj apo dhe me ata profesionistë, të cilët kanë një background ndryshon. Unë në ata që kam parë kam vënë re që më të predispozuar për të vetë censuruar janë gazetarët e rinj, pasi të vjetrit tashmë kanë krijuar një identitet profesional të tyre dhe kanë krijuar edhe autoritetin e tyre brenda redaksisë. Dhe është më e vështirë që ata të vetë censurojnë, të ushtrojnë një fenomen të tillë. Nga të gjithë ato që vijnë re dhe nga studime jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë, në Kosovë, së fundi po hidhja edhe një studim në Kosovë, vjet re që gazetarët të cilët pranojnë autocensurën në rang sektorial janë në një përqindje shumë më të madhe sa ata që pranojnë se vetë censurohen. Qoftë edhe një anketë anonime, ata druhen të thonë që vetë censurohen. Dhe është një fenomen goxha i përhapur kam idenë në ndryshe ke tendencë ta shohësh problemin tek tjetri dhe jo tek vetja. Është edhe diçka tjetër. Në raport me rajonin, në Shqipëri ndodhet edhe një fenomen që mosha mesatare e reporterëve është jo më shumë se 35 vjeç, mosha mesatare. Dhe pas kësaj moshe përgjithsisht ikin nga raportimi, duke preferuar të jenë ose në zhanrin e opinionistit ose në strukturat të tjera programacioni në televizione, kur flasim për gazetarët televiziv, apo në pozita moderatori televiziv, apo në pozitën e redaktorit edhe të niveleve të tjera si prore të strukturave redakcionale. Dhe kjo është një gjë, mendoj unë, që i bëndëm cilësisë e raportimit, profesionalizmit
dhe në mënyrë të veçantë edhe integritetit raportues. Një gazetar i ri kuptohet që është më indulgent ndaj ndërhyrjeve të, le të themi, të interesave të pronësisë së medias, të grupeve të interesit që e mbulojnë dhe kanë ndikim mbi një media, apo qoftë edhe ndaj atyre mikromjediseve që lidhen me një shoqëri të vogël siç është shoqëria shqiptare. Dhe është e vërtetë, në fakt nëse mbeten në terren ata që përbëjnë le të themi thelbin e gazetarisë, sigurisht që do të bëjë një gazetari shumë më janë gjithmonë më të madh gazetarët e karrierës, tashmë kanë filluar të preferojnë më shumë zyrat e marrëdhënieve me publikun, të marketingut dhe janë larguar, kanë braktisur redaksitë e lajmeve. Dhe ky është një problem i madh për redaksitë e lajmeve, për mediat në vetvete. Për ata që produkti kryesor i tyre për të argëtimit programeve të tjera është informacioni. Përcjellja e informacionit e aktualitetit. Dhe sot ne përballë kësaj shikojmë një gazetar shumë të rinj me gabime të pafalshme deri diku në disa nga ana profesionale kur analizon edhe brendinë e lajmit edhe ajo lidhet pastaj edhe me llojin e universitetit që kanë bërë, po është edhe më thellë kjo çështje. Përmendët statusin e gazetarit. Do të thotë që është problem ligji, sa më i mbrojtur të jetë gazetari, aq më shumë e ka të madhe gojën, le të themi. I thotë të vërtetat edhe më kollaj. Po, unë mendoj që po. E para njëherë në këtë pikpamje ne kemi një vakum ligjor. Ju e dini fort mirë që për sa i përket ligjit për shtypit ne kemi vetëm një nen, i cili ka kaluar parlamentin shqiptar në vitin 1997. Është ai nen i famshëm që shtypi është i lirë dhe mbrohet me ligj dhe kaq. Ndërkohë që ka ardhur koha për një ligj për shtypin, ku natyrisht të përfshihet ligji në një kuptim terminologjik më të gjerë, sepse nuk është më ai ligji i shtypit, aq më tepër në kushtet kur jemi në epokën e çasteve të fundit ekzistenciale të shtypit. Këtu përfshihet një ligj që të përfshijë edhe median online, dhe kryesisht gazetën online. Në këtë pikë ka debate dhe diskutime, po sot besoj ky diskutim është edhe më eminent, ndërkohë që praktikisht ka një sipërmarrje nga deputetët për çështjen e etikës brenda medias online, është ajo Nisma Bregu, nëse e sjell në vëmendje të opinionit, që natyrisht edhe ai ka probleme në variantin e diskutuar deri tani, por në të njëjtën kohë kemi një vakum ligjor që lidhet me çështjet e medias audiovizive dhe kryesisht me proceset e digitalizimit që kanë të bëjnë njëkohësisht me përjashtimin e një neni të posaçëm që merr në konsiderat autoritetin e editorit në kuptimin e përcaktimit të politikave dhe të ushtrimit të tyre. Dhe ç'është më e keqja, unë mendoj që këtu kemi një moment që besoj duhet të sjell në vëmendje. Ku flasim për statusin e gazetarit, nuk kam parasysh thjesht një status në konceptin juridik të fjalës, por nën kuptoj faktin që në legjislacionin aktual, ku përfshihen disa ligje, të përfshihet padyshim e drejta e gazetarit për profesionin, dhe për këtë kemi pasur si komunitet një debat që na nda në dy grupe. Një grup që e ka refuzuar në mënyrë kategorike mundësinë e përfshihjes së profesionit të gazetarit në profesionet e vetë rregulluara, dhe një grup tjetër që në mënyrë klasike ka propozuar urdhrin e gazetarit, por që është refuzuar nga një grup tjetër dhe e konsideron si të pamundur. Dhe ndoshta është momenti që çështja e urdhrit të gazetarit të risillet në një debat të koordinuar dhe të mirë organizuar brenda komunitetit, sepse kjo do të sillte të paktën një kuot cilësore të përfaqësimit dhe të autoritetit gazetarëve, ashtu si kundër ndodh në vendin që ne kemi një lloj alter egoje në pikpamjen tonë, dhe këtu kam parasysh modelin italian, dhe kjo do të bënte të mundur që të inkurajoheshin proceset vetë rregulluese, të ngriheshin organizmat ekzekutuese brenda komunitetit ton profesional dhe të risillej një normë re deontologjike në praktikën mediatike dhe në gazetarinë. Në fakt, zoti Çiva, ky është një vend që nuk ka as rrogën mesatare të gazetarit. Ua kam kërkuar këtë të dhënë, le të themi diku 10 ditë më parë dhe nuk ekziston një gjë e tillë. Sa duhet të bëjë një iniciativën tuaj që keni bërë në këtë drejtim, por që nuk e njohë parlamentin. Edhe për legjislacionin, në vitin 2007-2008 është bërë një debat në parlamentin shqiptar për përfshirjen e pagave të editorit shqiptar në kuotat e pagave e sistemit të pagave në Republikën e Shqipërisë. Dhe kjo gjë është përfshirë në atë periudhë, mirë po ky ligj asnjëherë nuk u implementua dhe tashmë ndoshta me sa duket e kanë nxjerrë edhe nga aulat
e kontrollit dhe të respektimit institucional. Dhe në këtë pikpamje mendoj që përvoja më pozitiviste, formalizuese në realitetin institucional ka qenë përvoja e vitit 2009, kur parlamenti atëhershëm e detyroi autoritetin fiskal, drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, që në kuadër të detyrimeve fiskale mujore që realizon çdo subjekt, të përfshijë edhe kontributi për sigurimet shoqërore dhe sigurimet shëndetësore. Ishte një risi, sepse e ndryshoi skemën e prezencës së sigurimeve në atë periudhë nga niveli 35% e ngriti nivelet 65% deri në 90%. Mirë po fatkesisht, kjo gjithsot na rezulton dhe kam parasysh këtu edhe një denoncim që ne kemi bërë si Unioni i Gazetarëve Shqiptar para disa muajsh, që shumica e subjekteve financiare dhe enteve mediatike kanë përsëri një qëndrim shumë informal për sa i përket derdhjes në thesarin e Institutit Sigurimeve Shoqërore të kontributeve për punonjësit dhe në mënyrë të veçantë për gazetarët. Kjo është një skemë e zezë, madje unë të doja që ta ripërsërisja, jo vetëm skemë, po ky është një nga skandalet më të mëdha që lidhet me informalitetin dhe me atë që unë e quaj punën në të zezë të gazetarëve shqiptarë në skenën mediatike. Kam idenë duhet një shumë e vogël për të mbyllur të gjitha të zbrastir. Ky është operacion për cilën ne kemi së dhënë opsionin ton, që bëhet fjalë për të gjetur një mundësi dhe një skemë për kompensimin e viteve të humbura të sigurimeve shoqërore, dhe ne për këtë jemi shprehur në mënyrë eksplicite me një platformë konkrete, dhe duhet padyshim edhe një sipërmarrje ekzekutuese dhe ligjzbatuese për të mos u ripërsëritur koha e ashtu quajtur tranzicion, që me sa duket është një kohë pa fillim dhe pa fund. Dhe në të gjithë këtë panoram, nuk do dua ta quaj të zezë, por me shumë probleme. A ka gazetari të pavarur, gazetarë të pavarur? Natyrisht po. Ka. Pa dyshim që ka. Apo e bën vetë publiku këtë gjë, nëpërmjet komentesh e raporton në mediat online, dhe shqyrë që e kemi. Kuptimin teorik, kjo është një debat i hapur edhe në arenën globale, dhe në tregun mediatik global, sepse së pari më duhet që të përcaktohen të bëjmë dakord me konceptin, çfarë kupton pavarësi, dhe pavarësi ndaj kuj dhe nga ku. Dhe nëse i përket, a ekzistojnë mundësit për një raportim vetanak, vetjak, të gazetarit, pa dyshim që po. Sot, ne, përderisa themi që kemi një skenë mediatike inflacioniste, do thotë që ne kemi mundësin dhe infrastrukturën për të shprehur. Por nëse flasim për një pavarësi brenda medias ku ti je rekrutuar, apo unë, apo tjetri është rekrutuar, atëherë kjo është një gjë që jo, nuk e kemi këtë pavarësi. Vetëm se kjo sjell një problem si e dallon publiku kush është e vërteta. Ka ndodhur diçka që e vërteta nuk është e vështirë për të gjetur sot. Prandaj edhe gazetarët, edhe mediat në fakt, i druhen pak fshehjes së informacionit. Pse? Sepse në qoftë se një gazetar në një redaksi sot nuk lejohet të japë një informacion të caktuar, një fakt mbi një ngjarje të caktuar, shumë mirë përmes blogjeve individuale që këta gazetarë kanë, mund të japin këtë dhe nuk identifikohet me median ku punon, por identifikohet me një blog të tij. E vërteta sot është shumë e vështirë për të mbajtur e fshehur me kushtet e reja të teknologjisë. Prandaj edhe kjo çështje pavarësisë është pak sa e diskutueshme. Qoftë do të flisim pastaj për freelancer apo për gazetarët pavarur, ajo është një hap tjetër që për Shqipërinë është shumë e vështirë, sepse duhet të kemi gazetarë që të kenë arritur në kushte të mjaftueshme financiare, që të mos kenë varësi ndaj faktorëve të cilët përpiqen të ndikojnë, që në kushtet e Shqipërisë kjo duket shumë e vështirë dhe ka vetëm disa raste sporadike, kam idenë që punojnë për disa agjenci të ndryshme ndërkombëtare me disa raportime, me disa analiza shpesh të ralla. Pavarësi deri diku? Deri diku. Së pari, ne duhet kuptojmë që ajo pjesa e zymt e thelbit social të marrëdhënieve të punës në media e tjerë është e bashkëshoqëruar dhe me elementet pozitivitetit. Është kontributi një pjesë e mire kolegëve japin përmes agjensive raportuese të cilat kanë donator apo kontributor jashtë vendit, dhe këtu kam parasysh një sër të tilla që janë kryesisht në variantin online të tyre dhe që raportojnë në mënyrë të pavarur dhe në pretendime shumë serioze, profesionale. Ashtu si kundër, është dhe një fakt që media online po thyen një tabu tradicionale të 24 viteve të re dhe ka një zhvillim i cili është befasus në realitetin shqiptar,
sjell në vëmendjen tuaj që vetëm në harkun kohor 2014-2015 janë rreth 200 website, të cilat 250 website, të cilat janë në verbin shqip, në gjuhën shqipe, dhe që praktikisht kanë edhe strukturat në miniaturë të tyre të redaksive. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme dhe është edhe një dimension tjetër që i jepet skenës mediatike për javdoj edhe tregu të punës në sektorin mediatik në online. Po, dhe, që me sa duket, duke parë, sepse kam përshtypjen që Freedom House nuk i referohet vetëm televizionit, nuk i referohet vetëm medias së shkruar, shikon edhe këtë që ndodh me median online dhe prapë, impakti që ka media online, që ka problematik. Pa dyshim. Impakti, vetëm duhet ndajmë median online nga rrjetet sociale. Shpesh kjo nga tres, dhe si do mos kjo kontribut. Pa diskutim që kjo ndarje duhet bërë. Midis nesh nuk bëhet, por bëhet në publik dhe në shtresat të caktuara të shoqërisë. Ky është një impakt i cili duhet trajtuar pak. Sepse edhe media online dikush e kontrollon. E kontrollon. Plus mediat online fakt sollën njerësi në tregun e medias. Ata që mediatizuan reklamën deri në farë mënyrë. Sot reklama është ndarë dhe preferohet që të jetë më shumë nëpër rrjetet sociale, në rrjet sesa në median tradicionale. Klasike. Në median klasike, sepse me shumë të vogla mund të arrish audiencë më të mëdha. Dhe kemi një çmediatizim të reklamës deri diku, përsa kohë që flasim për mediat e reja. Dhe këtu vim në diskutime komplet ndryshe nga që është diskutuar para disa vitesh. Dhe u mendoj Thelbi që e mban atë lidhjen e së keqes së vjetër me të keqen e re brenda këtyre ndryshimit të skenës mediatike, të tregut mediatik në përgjithësi dhe sidomos të tregut multimedial shqiptar, lidhet me atë thënien e bukur të Oscar Wilde-it që thotë gabimet tona ne i konsiderojmë dhe i shndrojmë në përvoj. Në fakt sikur mos ndodhë kjo, që këto gabime që vinë nga media tradicionale dhe kryesisht nga media klasike, të mos transplatohen njëkohësisht si të tilla edhe në strukturat e reja të redaksive të online, do të bëndet mundur që të krijojë një kontrast i fuqishëm. Dhe fundit mendoj unë, problemi ka të bëjë edhe me mungesën e një kontrast midis dy realiteteve mediatike, midis medias publike të munguar në Shqipëri dhe medias private, medias jo publike. Media publike e munguar është një nga modelet më negativiste që shfaqet në spektrin medial shqiptar dhe në këtë model tregu që kemi ndërtuar në edhe që nuk e merë do të përmbajtjen realit të të qenit treg. Vakumi ligjor i shkaktuar shpesh si një shkelje flagrante e ligjit dhe këtu kam parasysh një fakt që prej dy vjetësh nuk funksionon ligji që regulon veprimtarinë e medias publike, nuk zgjidhen institucione drejtuese, këshilli drejtues e tjerë, janë shqiptar pa një këshill. Janë pjesë e rënjes së besueshmërisë publike dhe mbi të gjitha një zhvleftësimi ndërgjegjes për pasjen e një medie publike. Këtu kemi një problem tjetër në fakt, në qoftë se do të vazhdojmë atë që zoti Çipa tha për median publike. Publiku shqiptar sot paguan afrofe për një program të cilin nuk e di se çfarë është. Ndërkohë që media publike, ne të gjithë paguajmë në atë mujorën, taksën për televizionin publik, ndërkohë që aty ne nuk gjejmë asnjë material, asnjë program kulturor që na përfaqëson, që përfaqëson minoritetet, si qytetarë të këtij vendi, shtetas të këtij vendi që paguajnë dhe ata, ka një mangësi të theksuar në përmbajtjen e programacionit, në detyrimet që televizioni publik ka ndaj publikut. Si shkëputet media nga politika? Së pari, kjo dilemë, si nuk zgjidhet kur kjo dilemë. Kjo dilemë ndryshe në teoritë e gazetarisë quhet dilemë zanafillore, sepse qysh në momentin kur lindi media dhe deri më sot, kur ajo është në kuotat dhe në nivele teknologjike më habitatizuese, ky problem mbetet i hapur. Shkëputet përmes tri mënyrave. Së pari, proceseve vetë rregulluese, së dyti përmes konkurrencës profesionale dhe së treti përmes implementimit të legjislacionit. Tri këto elemente që janë themelore, janë shtylla të realizimit të medias dhe të mendimit mediatik të lirë në një shoqëri me demokraci, janë të munguara në realitetin shqiptar dhe për këtë arsye ne jemi në krizën e mospasjes. Plus, unë mendoj edhe diçka tjetër në lidhje me politizimin që ka ndodhur në median shqiptare.
Për te këtyre që zoti Çepas tha, mendoj që edhe vetë media është interesuar pak në politizimin e informacionit dhe të programacionit. Pse? Sepse në qovë se mendojmë media shqiptare si pas modeli që biseduam në fillim, si pas një modeli të prishur biznesi, materiali politik është, përmbajtja politik është përmbajtja me më pak kosto. Nuk ka nevoj as të dërgoj operator të shumë në teren që të ndjekin, që të bëjnë montaje e tjerë, tjerë, që merë 2-3 politikan, i vë në studio dhe mbush prime time-in për 2 orë apo 2 orë gjysëm, dhe është pa koston, pas një loj kostoje, sepse politika është interesuar të jetë në studio, pas një kosto, pa, që asë nuk do të paguet, dhe medias vetë nuk i shkakton dhe shkata t'il, përmbajtja edicioneve informative është e politizuar pa ndonjë kostot madhe, kemi në rastin e zgjedhjeve, kemi kasetat, rastin e kasetave, të cilat, për cilat mediat nuk kanë nevoj të dërgojnë as operator, as gazetar, ju vinë të gatshme në për redaksi, nga selit partijake, dhe prandaj them edhe që media deri diku janë të interesuar. Kjo situatë e ka përkësuar, le të themi, edhe përsa i takon asaj që farmarim si informacion real nga fushata. Sjellim gjithmonë varianti që na ofrojnë partitë politike. Megjithatë, nuk besoj që të jetë edhe më shumë ndryshe. Sepse tek e fundit të gjitha partitë kur shkojnë atje në terren, shkojnë pikërisht te terreni ku janë mbështetësit e tyre. Mund të ketë edhe një kokër që kundërshton, nuk diskutohet. Tamam. Megjithatë, mungesa e raportimit nga mjedisi elektoral, nga terreni elektoral dhe sidomos ballafaqimi elektoral është një nga çështjet e historisë së rënjes së mitit real të raportimit. Dhe është një nga ndëshkimet profesionale më të mëdha që ne gazetarëve dhe medjave në përgjithësi na bëhet prej politikës. Ngritja e regjive apo pikave të përgatitjes së raporteve radio-televizive në selit partijake lë pa punë gazetarët profesionistë dhe sidomos bën edhe një ratë që ne konsiderojmë vrasjen e raportimit nga terreni prej gazetarëve në mënyrë të pavarur dhe natyrisht për interes të opinionit publik. Kjo e fundit, me sa duket është tradhtuar në mënyrë të përsëritur në turet e fundit zgjedhore. Edhe me që jemi tek zgjedhjet dhe folëm për këtë, çfarë realiteti do t'i përcillet publikut? Realitet kështu selish, partish? Kam idenë. Dikush e shezi, dikush e sheroz. Kam idenë që zgjedhjet dhe mënyra se si do të përcillen ata nëpër mediat tona nuk do të ketë ndryshim nga protesta e opozitës së para disa javëve, ku e djathta thoshte që ishin 300.000 njerëz në shesh, kurse e majta thoshte që ishin vetëm 10.000 dhe do të luhet prapë me këto kasetat, që do të dërgojmë pa me të gatshme, dhe plani mënyra se si do të nxirren, si do të përcjellim publiku, do të jetë një tip zhgënjimi, kam idenë. Në këtë pikë mua më vjen mirë që jam në një media që mund ta diskutoj këtë problematikë me lehtësi më të madhe. Patyshim, shikon, në qoftë se ne do mbetemi te raportimi i konstatimit të njërës palë dhe i refuzimit të palës tjetër, ne në fakt nuk kemi bërgjë tjetër, vese kemi ikur nga misioni jonë raportus, në mënyrë të pavarur për llogari dhe natyrisht për shërbestarin dhe i realitetit konkret që përjeton shoqëria dhe komuniteti i në zonat, aq më tepër që në rasin konkret. Dhe e dyta, nëse do të filloj që, ose të vazhdoj të rip ciklohet tradita e përgatitjes së kasetave, duhet të kuptojmë diçka që të ashtu quajturit kandidat që do të bëjë nesër fitus ose jo të posteve të kryetarëve të bashkive, nuk do të jenë gjë tjetër veç se do jenë guvernator të komanduar dhe mediat periodoj do të fokusojnë në mënyrë, le të themi, negativiste imazhin e guvernatorëve që flasin dhe që publiku është i detyruar të dëgjojë edhe përmes ekraneve tona. Matan kësaj, asnjë nga mediat, edhe pse ka ditë kaq kohë që ka filluar fushata zgjedhore, asnjë nga mediat nuk shikon një diferencë programore dhe projektesh midis kandidatëve konkurus në realitetin elektoral të këtyre ditve. Dhe kjo mendoj unë që është një pjesë që në nxjerë ekspozuar dhe praktikisht edhe tregushmëria që indekson audiencën apo raportin me audiencën e medjave tona është informale. Jo, po të shikoni dhe kandidatët nuk është të përfokusohen shumë të këto projektet për qytetin. Deklaratat i kemi ende politike, në nivel politik. Jemi në zgjedhje administrative, në fakt deklaratat janë në nivel politik. Ju falenderoj shumë që diskutuam një temë mjaft interesante, një temë mjaft të nxehtë, një problematik të nxehtë, do të thosha, të realitetit mediatik. Jo vetëm mediatik, por edhe realitetit shqiptar në tërësi, që nuk ka vetëm këtë problematika, ka problematika të tjera të ngjashme dhe me kontraste, le të themi, të forta. Faleminderit.
Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues, natën e mirë.